Mirëmbrëma të nderuar shikues, kjo është edicioni qendror i lajmeve këtu në Klan Kosova. Fillimisht shohim titujt kryesor. Kryetari i komunës së Mitrovicës, Agim Batiri, po planifikon që hapjen e urës së Ibrit ta bëj përmes një koncerti të ndonjë ylli të famshëm muzikor. Por propozimi nuk po i pëlqen homologut të tij, Goran Rakiç, as kryeministrit Ramush Haradinaj. Kuvendi komunal i Prishtinës ka miratuar propozimin që një rrugë në Prishtinë të emërtoj me emrat e vëllezërve Arbnor e Astrid Dehari. Propozimi erdhi nga lëvizja vetëvendosje derisa familjarët e mirëpritën lajmin. Kosova meriton liberalizimin e vizave, kështu ka thënë sot gjatë vizitës në Prishtinë komisionerja e BE-s për ekonomi Maria Gabriel. Pavarësisht këtij vlerësimi pozitiv, evropianja ka thënë se procesi nuk është i lehtë. Persona të maskuar dhe të armatosur kanë tentuar që të grabisin filialin e një banke në terminalin doganor në Merdare, pavarësisht që nuk arritën të marrin asgjë shqetësuan ata që punonin aty. Kryetari i komunës së Hanit e Elezit, Refki Suma, ka marrë vendim që t'u ndërpres punimet gjatë natës kompanisë Bektelenga nëse kjo e fundit bën zhurmë. E për këtë u paralajmërua një takim me spalve sot, por ai dështoi. Art Motion sjell pakën e ëndrave. Paguaj 9.90 euro në muaj ose 100 euro për një vit dhe përfito pakën me 150 kanale HD dhe internet deri 20 megabit për sekundë. Agim Batiri ka dalë me një ide unike për hapjen e urës së Ibrit. Kryetari i komunës jugore të Mitrovicës po kërkon që kjo ceremoni të shënohet me koncertin e ndonjë ylli të madh muzikor, jo shqiptar apo serb, me emrin e të cilit edhe do të pagëzohet godina që ndan qytetin për gati 20 vjet. Por për këtë plan nuk ka ide as kryetari i veriut e as qeveria e as bashkimi evropian që ka investuar rindërtimin e saj. As Rita Ora e as Dua Lipa nuk janë në listën atyre që mund tëftohen së shpeti për një koncert në Mitrovicë. Kryetari këtij qyteti Agim Batiri po kërkon këngëtare apo këngëtar që s'ka priardhje nga Kosova që do të këndojë në urën që është pika më e nxehtë e qytetit të ndarët nikisht. Me këtë koncert, si pas planit, do bashkohet qyteti, kurse ura Ibrit do e merë emrin e këti ylli muzikor. Ne jemi tani të lëbuar me gjithë një këngëtarë me famë botërore, për të organizuar një koncert madhështuar ku do të marrën pjesë gjitha qytetarë, gjithë qytetarët të pavarësisht nacionalitetit, dhe do të jetë një koncert në mos masivi që ka ndodhur ndonjëherë në Kosovë. Jo asë shqiptarë, asë sërbë, po do të jetë ose anglezë ose amerikane. Batiri që idenë i a ka paraqitur disa aktarve politike ushtarak, përfshirë ministrin e brendshëm Bejtu Shkoshi, thotë se nuk pret kundërshti. Kjo është nga bashkimi evropian me paratet e cilët është bërë renovimi i krejturës e të cilën e pati vizituar edhe vetë shefja diplomacisë evropiane, Federica Mogherini. Por është kryetari veriut të Mitrovicës Goran Rakiç, që informuar për krejtë që ka thotë Batiri. Zotit Rakiç, këmë tërguar të apostolova, dhe e shumë i edhe. I keni tërgu që? Që ura do të hapët. Klan Kosova të prapën ka folur me kreun e veriut të Mitrovicës, por ai tha se nuk përkroi ide në koncertin mbi urë për bashkimin e qytetit. Derisa nga zyra BE-s në Prishtinë thanë se nuk e kanë idenë për çfarë manifestimi muzikor po bëhet fjalë. Por është dikush në Prishtinë që ka dalur kundër kategorikisht krejt përgatitjeve të Bahtirit në kryetarit të AKR-s që është hisedare qeverisë. Kryeministri Ramush Haradinaj tash sa dyt po kërkon qetësi dhe heqje dorë nga organizimet e ndonjë aktiviteti në Mitrovicë. E kishim lutur ata që të ketë kujdes. Zoti Bahtiri është i mirë me fitu vota, është i mirë me ju tregu popullit plot gjana, po do tema janë serioze, kur kush duhet me u bo shkaktar i thellimit një mosbesimi më të madh. Hapja urës e Ibrit tash e sa vit është bërë tehme nxehtë krejt politike. Kryetarët e dy pjesëve të qytetit, njëri shqiptare, tjetri serb, si të pajtohen për lirimin e qarkullimit normal mbi të njerëzve e makinave. Serbët lokal kërkojnë nënshkrimin e memorandumit për kufirin administrativ. Komuna e Mitrovicës, e cila administrativisht tash është ndarë në jug dhe në veri, nuk i ka të përcaktuar vijen administrative. Kjo si pas serve duhet të jetë lumi i bër, ndërkaq pala tjetër kundërshton kategorikisht. Me firmosin e ujdis, vendbanime si që janë Suhodoli, Gushavci e Vinarci të banuar me shumicë shqiptare, do shkonin në administrimin e komunës në veri. Kjo fundit është produkti pakos së Marti Atisarit, mbi të cilën Kosova shpalli pavarësinë. Ndërkohë një rrugë të Prishtinës nga sot ju gjetë emri, derisa pagëzimi ceremonial do bëhet më 5-9 orë. Bëhet fjalë për një udhë që do të quhet me emrat e vëllezërve, Arbnor dhe Astrid Dehari.
Kjo tabel së shpeti do të ndërrohet. E bashkë me të, edhe emri i kësaj rrugë në Prishtinë. Në vend të çlirimit, kjo udhë do të pagëzohet me emrat e vëllezërve Arbnor e Astrid Dehari, dy ish aktivistë të vetëvendosjes që vdiqën në rrethana të dyshimta, që më vonë u konstatuan të jenë vetvrasje. Këtë riemrim të rrugës për i rrethit të spitalit deri tek udhkryqi afër objektit e Uleksit e kërkoi partia në të cilën bënin pjesë të dy vëllezërit, e kuvendi komunal e miratoi atë këtë premte. Nismëtari i këtij ndërrimi, Egzon Azemi, paralajmëron se riemërtimi pritet të ndodhë më 5 nëntor, kur shënohet 2 vjetori i vdekjes së Astrid Deharit. Është iniciuar nga grupi Lëvizjes Vetëvendosje dhe ka gjetë përkraje në kuvendit komunal, ku me mbi 25 vota për, 2 abstenime dhe 5 vota kundër, ka kalu dhe tash kjo rrugë do të riemërohet në emrin e Astrid dhe Arbnor Deharit. Avni Dehari, baboj i dy ish aktivisteve, i cili gjatë ditës së vendimit të kuvendit ishte jashtë Prishtinës, tha me telefon se i vije mirë që përkujtohen dhe nderohen djemtë e tij. Sipas tij, do të ishte mirë që secili të njihet sakrifica e bërë për Kosovën, duke u emëruar rrugë e institucione me emrat të tyre. Përkraja ky riemërim gjeti edhe te banorët e kësaj pjese. Bile dikush nuk ka mirëkuptim për një mendim të kundërt. Është gjesti i mirë kjo. Se dhe të djetë se përsa kanë shkuë. Nuk është pak me donë dhe djemë, nëse habet, dy purëm të qitë pishpi është gazep, dhe djemë. Njëjtë me ndonë edhe një banor tjetër. Kosovës i kanë hubë dhe djemë pa ditë arsyën. Apet unë jam për deri sot zbardhë dhe më thonë deri sot zbulohet dhe vërteta e sakë në lidhe me këtë rast. E dikush e konsideron këtë si borxh ndaj veprës së të dy të ndjerëve. Është iniciativë e mirë, më mërmenja se vonë edhe familjen e dy personave në fjalë, në vonë krenor, edhe neve si qytetarë të Kosovës e jena. Arbnori pati vdekur me 11 qershor 2014, duke rënë nga balkoni banesës në rrugën Muarrem Feza, pranë kësaj që do të bartë emrin e ti. Ndërsa Astriti vdiq më 5 nëntor 2016, derisa qëndronte i paraburgosur në Prizren, në ndyshimin se kishte dorë në sulmin me mortoj dore ndaj ndërtesës së kuvendit. E ndërtimi njërës prej rrugëve më të rëndësishme në vend ka hasur në pengesa. Është kryetari i Hanit të Elezit, Rufki Suma, ai që nga mbrëm ka urdhëruar ndalimin e punimeve gjatë natës në autostratën për Shkup, në rast se bëhet zhurmë madhe. Por vendimi i tij nuk dihet se a do të respektohet, pasi sot dështoi një takim mes tij dhe përfaqësuesve të konsorciumit Bektelenka. Kjo është rrugë që merret, kjo rrugë ka qenë e kalueshme. Përveç banorëve të fshatit, edhe ne shpesh i kemi çarkullu, domethënë ku kemi pa ndonjë bllokat atje. Kjo është një ndër arsyet që është hyrë të marrë një vendim. Kompanisë Bektelenka që po ndërton autostradën Prishtinë-Shkup, kryetari i Hanit të Elezit, Rufki Suma, ia ndërpreu punimet, mbrëmjen e së ajntës deri të premtën në mëngjes. E arsye tjetër ishte edhe prishja e qetësisë së banorëve të zonës edhe gjatë natës. Atëherë ne kemi njoftuar që të paktën nuk uzoni të punoni gjatë orëve të natës, për shkak se edhe ligji e ndalon që natën të krijohet zhurmë, për shkak se pengon në jetën e qytetarëve. E banorët thonë se vendimi i kryetarit për ndërprerje të përkohshme të punimeve ishte i mirë. Edhe këta ankohen se u dëmtuan shumë me auto udhën në Arbën Xhaferi. Çfarë do të mos sjell rrotull 2 kilometra gjinsi me natën më. Që rrugë që këna pas kam sore fëmi të shkollë kanë shkuë e këtë. Për të gjetur një zgjidhje të kënaqshme për të dy palët u caktuan një takim ndërmjet kompanisë Sumës për pas ditën e së premtës, por ai nuk u mbajt. Ne kemi prit në zyre deri tani, do të thonë deri në ora 3 më tepër dhe kemi pa që ata nuk i kanë përgjeq as kërkesës që vetë kanë kërku. Dhe kjo le për të kuptu se sa serios janë ata. Por për dështimin e takimit, zëdhënësja e Bektelenkas Ela Ruçi, fajin i ala kryetarit Suma. Ne kemi lënë një takim me kryetarin e Hanit të Elezit Rufki Suma në orën 14. Mirë po më pastaj kemi marrë vesh nga mediat që zotri Suma nuk do asnjë komunikim me ne, prandaj e kemi anuluar takimin, kështu që sot ne kemi vazhduar punimet. Derisa punimet gjatë ditës vazhduan e do të vazhdojnë edhe natën, për aq sa nuk bëhet zhurmë, kryetari Suma pozotohet se kompania Bektelenka nuk do të lejohet ta shfrytëzojë pronën publike komunale derisa nuk i riparon të gjitha dëmet e shkaktuara. Kundër këtij veprimi të Sumës ka reaguar ministri i infrastrukturës Palekaj nëpërmjet një postimi në Facebook, sipas tij autostrada Arbën Xhaferi, që përveç lehtësimit të qarkullimit të qytetarëve, ka ndikim pozitiv edhe në ekonominë e vendit, nuk guxon të përballet me të tilla ndalesa të organizuara për qëllime personale.
Një delegacion i qeverisë së Kosovës i kryesuar nga zëvendës kryeministrat Fatmir Limaj dhe Dardangashi po qëndron në vizitë zyrtare në Tiranë. Ata janë pritur nga ministri jashtëm Ditmir Bushati dhe ministri i ekonomisë dhe financave Erben Ametaj. Aty u diskutua për mbledhjen e përbashkët të dy qeverive shqiptare që do të mbahet muajin e ardhshëm në pej, por edhe për pengesat që janë shfaqur për bizneset kosovare me vendosjen e taksës rrugore dhe skanerit për kontrollin e mallrave nga Kosova. Për më shumë detaje lidhur me atë që u diskutua në takimin e Tiranës, lidhemi me telefon me zëvendës kryeministrin Limaj. Zoti Limaj, mund të na jepni më shumë hollësi se cila tema u trajtua në takim dhe se çfarë pritet nga mbledhja e përbashkët e qeverive, e cila do të mbahet në nëntor? Përshëndetje për ju, po ne sot jemi në Tiranë në grup punës ngarkuar nga qeveria e Kosovës, së bashku me një grup punës të qeverisë së Shqipërisë. Për të bërë para përgatitjen e mbledhjes që do të mbahet në nëntor me PEJ, dhe temat që do të trajtojmë në mbledhjen e ardhshme të qeverisë, dhe temat e cilat marrëveshjet që duhet të ndodhin mes Kosovës dhe Shqipërisë, gjithashtu edhe një analizë atyre marrëveshjeve që janë arritur dhe problemet e mosbatimit të marrëveshjeve të ndryshme. Sot temë qendrore kemi diskutuar që deri në nëntor të përgatitemi disa çështje të cilat duhet të marrin zgjidhje dhe duhet të jenë marrëveshje. Janë shqetësime të ndryshme që nga ana Prishtinës po dhe nga ana Tiranës. E rëndësishme të se janë katër tema me cilat ne sot jemi biseduar dhe do të vazhdojë grupi teknik në detale që para mbledhjes së qeverisë të përfundojnë gjitha detalet dhe në fund shpresojmë që do të jemi të gatshëm për të aprovuar në mbledhje përbashkët qeverisë. Tema kryesore ka qenë çështja e doganave. Ideja është që të kemi një pikë doganore në Durrës, në portin e Durrësit për të lehtësuar çarkullimin e biznesit dhe mallrave për Kosovë. Tema dytë kemi pasë roamingun, heqja e roamingut mes Shqipërisë dhe Kosovës. Dhe tema tretë është çështja e lehtësimit çarkullimit të qytetarëve të Republikës së Kosovës dhe Shqipërisë, dhe më së jeta sovranesa dhe projektet panevojshme, kontrollat panevojshme mes në kufirin e Morin, që nga një herë çon mallin që është në kufir i kohës vjetër, për të qendruar bllokë e jo dy vende. Dhe duhet të përdoren gjitha lehtësirat e mundshme që njerëzit të mos pengohen dhe mos vanohen në çarkullimin e tyre të lirë mes Kosovës dhe Shqipërisë, besoj edhe këtë çështje do të përmbyllet. Gjithashtu ne ngritëm shqetësimin e shumë bizneseve të vendit tonë dhe qytetarëve, është fjala për barrierat e panevojshme ekonomike të cilat po kushtohen nëse rrisin kostën biznesit të Kosovës dhe gjithashtu vonojnë kohë. Është fjala për njohjen e licencave apo certifikatave të ndryshme të nga Agjencionit e Tiranës dhe Prishtinës. Do të listojmë se në cilat certifikata duhet të njihen nga Tirana ato që janë lëshuar në Prishtinë ose nga Prishtina që janë lëshuar në Tiranë, dhe gjithashtu në mënyrë specifike kam ngritur dy çështje të cilat janë shqetësimi i vazhdueshëm të qytetarëve të Kosovës dhe biznesit të Kosovës. Është fjala e arsyequar futja e maunëve dhe mallrave të Kosovës në një skaner, i cili kushton para dhe është keq i panevojshëm, askush në vend nuk e përdor, përdor vetëm në Tiranë, dhe ne kemi kërkuar që gjitha importet që vinë Kosovë, me origjinë për Kosovë, më futen atë skaner dhe më pa nevoj të ditë që vënë paguaj pa nevoj për një skaner të tjilë. Dhe gjithashtu kam kërkuar që për fundimisht qeveria shqiptare duhet gjejë formë atë çështjen e taksave rrugore ta rishqyrtojë edhe herë. Ne besojmë që është një diçka krejt e pa drejt, krejt e pa logjikshme, mënyra dhe se si po funksionon ajo taksë rrugore. Nuk mund të dallohet qytetari kuksin me qytetarin e periferisë. Nuk ka asnjë arsye të bëhen dallimet e tilla, se zbritet gjithë në forma për zbritje nëse kostot e taksave, për sidomos për biznesin, po edhe për çarkullimin e lirë të qytetarëve. Shpresoj që këto çështje do të marrin adresën deri në nëntor. Në mbledhjet e përbashkëta të qeverisë, është kimë marrë zotimin nga Tirana që ata do ta shqyrtojnë dhe presim që të vinë me një propozim konkret në mënyrë të veçantë për këto dy taksa, çështën e skanerit dhe të taksës rrugore. Faleminderit shumë, zotëri Limaj, për gjitha këto ulësi që na i dhe në këtë linjë drejt për drejt këtu në edicionin orës 20 në Klan Kosova. Komisionerja e Bashkimit Evropian për Ekonomi dhe Shoqëri Digjitale, Maria Gabriel, po qëndron në Kosovë. Mysafirja nga BE-a pati fjalë të mira edhe për procesin e liberalizimit të vizave për kosovarët. Një mysafirë e rëndësishme u mirëprit sot në ndërtesën e qeverisë.
Komisioneria Bashkimit Evropian për Ekonomi dhe Shoqëri Digjitale Maria Gabriel ishte mysafire zë vendës kryeministrit Kosovare Enver Hoxhaj, me të cilën temë kryesore pati liberalizimin e vizave për Kosovën. Ne vetëm mund të përgëzojmë Kosovën për punën e madhe që e ka bërë. Komisioni e Parlamenti Evropian me një gjuhë përkrahim këtë vendim, por tash duhet punojmë me Këshillin, duhet punë edhe me të gjitha shtetet anëtare që të bindën e të marrin vendimin sa më shpejt, pasi ju keni argumente shumë të qarta. Pas fjalëve të Gabriel, Hoxhaj tha se në fund të këtij viti, BE do të tregoj sa e drejtë është karshi i kosovarëve, derisa për të në një ngjarje tjetër ku marrën pjesë bashkë pati kërkesë konkrete. Inovacioni më interesant që mund sjellë Bashkimi Evropian Shtetet Anëtare është liberalizimi i vizave. Këto komente zë vendës kryeministri bëri në konferencën ndërkombëtare për inovacion dhe ndërmarrësi Digitalks, një koçeri të cilës ishte ministri i këtij dikasteri Besim Beçaj. Kemi nevojë për të ndryshuar konceptin e zhvillimit ekonomik dhe kjo gjithmonë na mundson që rajoni të shkojnë drejt zhvillimeve. Dhe kjo është e mundshme përmes gjeneratave të reja. Ekonomia digjitale po rritet me një normë 7 herë më të madhe se pjesa tjetër e ekonomisë. I pranishëm këtu ishte edhe kryeparlamentari Kadri Veseli, i cili tha se gjeneratat e reja janë resursi më i madh i Kosovës. Të përgatisim këtë popullatë të re për të qenë pjesë aktive e trendeve bashkëore të zhvillimit ekonomik. Emania Gabriel edhe njëherë tregoi gatishmërinë për të ndihmuar. Është detyrë e jona të ju ndihmojmë juve dhe ju mund të llogarisni në ndihmën tonë. Këtu diskutuan edhe tema tjera, si modernizimi administratës publike me qëllim të rritjes së transparencës. Megjithatë, krerët institucional nuk qëndruan deri në fund, por ata nuk u larguan pa bërë të paktën një foto familjare. Presidente Hashim Thaçi sot ka zhvilluar një takim me homologun e tij nga Armenia, Armen Sarkisian, i cili edhe është një koçer i liderëve në samitin e 17 të frankofonisë. Thaçi ka falendëruar presidentin armen për mikpritjen dhe organizimin e shkëlqyer të samitit të frankofonisë, ku Kosova arriti të bëhet antare e asociuar e organizatës ndërkombëtare të frankofonisë. Kreu i shtetit Kosovës dhe homologu i tij armen kanë diskutuar për çështje të interesit të përbashkët ndërmjet dy shteteve dhe janë dakorduar që të vazhdojnë komunikimin e ndërsjellët edhe në të ardhmen. Kundërshtimin e idesë për korrigjim kufish po e vazhdon opozita. Bile sipas LDK-s, zgjidhja më e mirë për situatën në të cilën ndodhet vendi janë zgjedhjet për çka edhe janë duke punuar. Derisa vetëvendosje pati një porosi për kryekuvendarin Kadri Veseli, i cili ftoi këto dy parti në takim, të cilin ato e bojkotuan. Saherë që dalin para medjeve, insistojnë në rrëzimin e qeverisë, por për këtë u mungojnë votat. Për kundër kësaj, deputetet e Lidhjes Demokratike të Kosovës po thonë se po punojnë pandal në këtë aspekt. Jemi duke punuar intenzivisht çdo ditë që këtë qeveri minutë më parë ta dërgojmë shpe. E sa i përket mos pjesëmarrjes në takimin e sajentis i ftuar nga i pari i kuvendit Kadri Veseli, Naser Ugova tha se nuk marrin pjesë në tryezat e ftuara nga koalicioni i Territ. Këto komente Naser Ugova i bëri derisa partia në të cilën bën pjesë thirri konferencë për medje, në të cilën u kritikua ashpër puna e ministrit të shëndetësisë Urani Smailit e dikasteri punëve të brendshme që udhëheq Bejtush Gashi. Këta dy sektor të qeverisë së Kosovës kanë dështuar. Themi fjala dështim është pak, por kjo qeveri orë më parë duhet t'jap dorëheqje. Kritika për punën e ekzekutivit të premten pati edhe lëvizja vetëvendosje. Vetëse kjo parti ju referua rezolutës për postën dhe telekomin e Kosovës të miratuar në kuvend në korrekto këti viti. Qeveria ka vendosur ta trashë kësë përdorimet, të vazhdoj punësimet dhe të përshpejtoj ritmin e shkatërimit se kompanije me rëndësi të veçantë për ekonominë e Kosovës. Ndërsa për rezolutën e propozuar nga koalicioni qeveresës rreth dialogut me Serbinë, Besnik Bislimi pati një porosi. Le të dëshmoj Kadri Veseli që ka është kujdesur për implementimin e qoftë njerëz prej tyre, pastaj do të flasim për këtë rezolutë që ne kërkojmë mbështetjen tuaj. Dy partitë më të mëdha opozitare i dhanë këto kritika një ditë pasi bojkotuan takimin e thirrur nga kryekuvendari Veseli, në të cilin u diskutua harmonizimi i qëndrimeve për dialogun Kosovë-Serbi.
Rustem dhe Hetem Geci nga Llausha e Skënderajt janë liruar nga burgu. Të njëjtit para 5 vitesh ishin dënuar me 13 vite nga gjykata themelore në Mitrovicë për krime lufte. Gecat ishin shpallur fajtor për krim të luftës kundër popullatës civile për vrasjen e Gani Berishës më 18 qershor të vitit 1999 në qendrën mjekësore në Skënderaj. Po ashtu, gjykata i shpalli të pandehurit të pafajshëm për vrasjen e Vebi Berishës dhe lëndimin e Isa dhe Musa Vojvodës më 18 qershor të vitit 1999 në Skënderaj. Vlen theksohet se rasti është ndjekur penalisht nga një prokuror e Uleksit nga Prokuroria Speciale e Kosovës. E gjykata themelore në Prishtinë, Departamenti për Krime të Rënda, ka dënuar të akuzuarin L. Pervetica me 16 vjet, 6 muaj burgim për vrasjen e të miturit Shkëlqim Plana, që ndodhi më 9 dhjetor të vitit 2017. I akuzuari L. Pervetica është pallur fajtor për veprën penale vrasje rënd dhe falimbajtja në pronësi kontroll ose posedim të paautorizuar të armëve, thuhet në komunikatën e lëshuar nga prokuroria. Pervetica me dashje kishte privuar nga jetë 17 vjeçarin pas një mosmarrveshje në mes tyre. Ata fillimisht ishin fjalosur dhe kishin filluar të godasin me grushte njëri tjetrin, ndërsa më vonë dorasi e thret përsëri tani më të ndjerin, që takohen dhe në atë moment e kishte goditur 4 herë me thik. I dënuari ka të drejtë ankese në gjykatën e apelit. Në terminalin doganor në Merdare, sot ka ndodhur një tentim grabitje e armatosur. Detajet nga ky rast na i sjell Kronika në vazhdim. Dëshmitarët arritën të inqizonin një pjesë të aksionit. Të premten pas dite, këtu në zyrat e terminalit doganor në Mërdar, 4 personat armatosur e të maskuar u futën brenda ti, e ca kishin plashkitje në këti filialit të bankës në LB, por që nuk arritën të merrin asgjë. I rrezikuan nga kjo ishte dhe sigurimi i terminalit derisa grabicit godisnin dyshemene tavolinën e njërit nga agjensionet doganore. Ata që e panë këtë ngjarje vazhdojnë të jenë ende të friksuar. Lidhur me këtë rast, asnjëri nga agjensionet doganore nuk pranon të flasë para kamerës, për shkak se, siç thonë ata, mund t'ju kanë ndosur ndonjë rrezik më pas. Prapa kamerës, dëshmitarët i thanë klanit se gjithçka ndodhi shumë shpejt, njësoj siç ndodhi edhe largimi i tyre nga vendi i ngjarjes. Derisa, as përgjegjësit e firmës së shpedicionit SHPK Diana në zyrat e së cilës ndodhi gjithë kjo, nuk deshën ta komentojnë rastin. Tentim grabitjen në Mërdare përmes telefonit të ka konfirmuar zëdhënësja policisë Flora Ameti. Si pasaj, hajnat nuk kanë arritur të marrin asgjë e rasti është duke u hetuar. Në Prishtinë është dhënë sot premiera e filmit amerikano-shqiptar The Brave, në cilin luajnë aktorë nga Kosova, Shqipëria dhe SBA-ja. Rëfimi që paraqitet në të është i bazuar në ngjarjet që ka ndodhur në fshatin e famshëm shqiptar Lazarat. Ka bandit, por edhe heron. Është ky portreti i shqiptarëve në filmin e ri hollywoodian The Brave. Aktorët e njohur amerikan dhe vendor paraqesin një Shqipëri që përballet me drogën, krimin, prostitucionin, por që ka dhe të guximshmit të saj. I frymzuar nga ngjarjet e Lazaratit, projekti me regji të William Kaufman tregon luftën në një polici të pakorruptuar për t'i dhënë fund mbretërimit të një bosi të drogës në fshatrat e Shqipërisë së Jugut. E mira se mire, së është për herë të parë, në një film trajtohet shqiptari jo si krye mafios, si baba i narkotikve, i prostitucionit. Veç emrave si Mensur Safqiu, Ervin Bejleri e Beskalaku në film shfaqen edhe simbole shqiptare. Në hyrje shihet pëllëmësimi i Shqiponis, ndërsa dëgjohet të flitet Shqip. E në realizimin e aksion trilerit premtues ku luajnë edhe yjet Armanda Sante dhe Luis Mendelor, por edhe disa emrat e njohurus, veç të huajve investuan goxha dhe shqiptarët. Nuk do ishte realizuar pa ndimin e Digitalbit që është distributuar zyrtarisht në Shqipëni edhe në Kosovë. Në fund fulli ishte 1.5 milion dolar që kemi
investu. Lazarati ishte fshati më i famshëm i Shqipërisë për shkak të drogës që mbjellej aty për shumë vite, derisa policia me një operacion të gjerë me 2014 ndërhyri për të rrezuar perandorinë më të madhe të narkotikëve në Ballkan. Shkojmë në Ferizaj, ku një pjesë e lokaleve afariste janë kundër ides për bashkimin e qytetit. Ata thonë se një projekt i tillë u vështirëson punën. Në bizneset e veta, se cili ka vendosur nga një njoftim. Në këtë formë, afarestët nga Ferizaj po kundërshtojnë projektin infrastrukturor të komunës për bashkimin e qytetit. Këta po thonë se në rrugën Medlin Albright do të bëhet një tunel i hapur, i cili do të vështirësoj zhvillimin e bizneseve. Na që kina këtu pruna, për njëve janë të pavlefshme, mona, të kuptimin që... Po se janë të pavlefshme, se këtu nuk ka hinë vetur absolut heq. Në këtë vend, në këtë rrugën Medlin Albright që është, janë 38 lokale që punojnë. Se cili lokali ka mas po këti, ka otër 5 punësum me një lokal. Prandaj kanë vendosur që ta bengojnë kompaninë e kontraktuar për kryerjen e punimeve në lagjën e tyre. Qysh është mundur na kena me protestu? Kur qysh nuk mujna na shka jem, këto biznis nuk mujna me pranu? Në komunë thonë se i kanë shqyrtuar kërkesat e banorve dhe është bërë sa ka qenë e mundur. Bizneset kanë mundësit të qasis në për objektet e tyre, pasi që distanca në mes objekteve dhe nën kalimit në atë fazën ku fillon është dikon rrëth 3 metra. Dhe nuk e di për shka ankesat e tyre sa janë të arsyeshme në këtë pikë. Projekti për bashkimin e qytetit që u përurua ditë më parë pritet të përfundohet brenda 2 viteve dhe ka vlerën e 4 milion eurove. Një iring nga Vushtria nuk arriti që të bëj studenti fakultetit mjekësisë, ndonë se pati pikë të njëjta si në test provim pranues, por edhe në suksesin e shkollës mesme, me dikë që u pranua. Në afatin plotësues për pranim të studentëve në Universitetin e Prishtinës, Lirim Muzaqi në provimin pranues mori gjithsejt 72.80 poena. Por ky rezultat nuk i mjaftoi atij që të bëhet brucosh i Fakultetit të Mjekësisë, Drejtimi Fizioterapi, derisa një kandidate tjetër që u radhit vetëm një numër më lartë, por me pikë të njëjta fitoi titullin e studentes. Kena pikë të njëjta në test maturës, pikë të njëjta në provim pranues dhe suksesin e shkollës mesme kena krejt njëjtë. I riu nga Vushtria për këtë arsye është ankuar, por në fakultetin që aplikoi i thanë se kandidatja me specifika krejt të njëjta si ai është pranuar për shkak të përparësisë gjinore. Përparësinë që kanë vajzat në raste të tilla e specifikon edhe konkursi për pranimin e studentëve në UP. Nëse vjen rrava sikur në këtë rastin konkret, kur të tri nivele, do thotë, të shkollës mesme dhe të maturës edhe provimi pranues i kanë pikë barabarta, përparësi ka kandidatja gjinisë femërore. Esat Kelmendi pranoi se kjo pikë e konkursit nuk është e drejtë, ndërsa premtoi se rastin e Muzaqit dhe ankesat tjera të kësaj natyre do t'i trajtojnë me seriozitet në mbledhjen e radhës në Senat. Po mendoj që Senati do të ketë disponimin me leju, edhe pse te ka lënë numrin e paraparë, dhe sipas vendimit të agjencionit të akreditimit, mirë po ky numër është jashtëzakonisht i reduktuar, numri i vogël që janë parasit si raste të tilla. Se rregullat e konkursit u morën parasysh në pranimin e vajzës e jo djalit, e thonë edhe në Fakultetin e Mjekësisë, ku Muzaqi synoi të regjistrohej. Megjithatë, kryetari i Komisionit të Provimit Pranues, Fatmir Dragidela, i tha Klan Kosovës përmes telefonit se Këshilli i Fakultetit të Mjekësisë ka propozuar që edhe kandidati tjetër të pranohet, por që këtë vendim duhet ta aprovojë Senati i UP-s. Mbesim edhe mëtej me fushën e arsimit dhe flasim për nxënësit e shkollës së mesme teknike Anton Qeta në Runik të Skënderajt, të cilët mësimet po i vjojnë në ndërtesën e shkollës fillore. Kjo për shkak se gjendja në objektin e tyre është e mjerueshme. Po i veshin uniformat të shkollës së mesme. Por objektin në të cilin po i vjojnë mësimet këta 100 nxënës i përket fillores. Kjo për shkak se ndërtesa në Runik të Skënderajt e paralele së shkollës së mesme teknike Anton Qeta është në gjendje të mjerueshme. Përgjegjësi i këtij institucioni tha se deri sa të bëhet një zgjidhje me afatgjate, kanë hasur në mirëkuptim të filloristëve. Në shkolla mesme teknike ne nuk kemi probleme kështu sa i përket vijimit këto ose pavarësisht pse janë dy shkolla para ditë dhe mas ditë. Por, drejtori fillores thot se me gjitha të, ka të lovi në institucionin që drejton, për shkak të numrit të matë të nëzënëzve. Ashtaj shko mirë më rënëvu shkolla e mesme, atje më këthy këta ku e në konë,
edhepse këtu kohapsi është mjaftushme, mirë po nëzënësit si nëzënës në ashtak shimë po zëshirë, pak me ndru ambientin. Si do qoftë, nëzënësit thonë se nuk kanë të lashe me zvete, dhe se tani për tani u konvenon vijimi i mësimit këtu. Kisha pos qef këtu në Runik, më vëq me konë më rinëzënësa më i madhë, se në fakt në Runik bëhet mësimi më mirë se sa në Skënderaj. Ndërkohë shefi i arsimit në Skënderaj, Bekim Latifi, tha se janë në dieni për problemin dhe se do të munduan të gjejnë një zgjidhje. Është diskutuar dhe është mendohet që më renovuaj ja shkollë. Për këtë vit nuk kena pas mjetet parashikuane, po presim që vitin e ardhshëm me renovu. Latifi tha se megjithatë, edhe nëse nuk intervenohet në renovimin e objektit, por nxënësit më mirë do të ishte vijimi mësimit në fillore sesa udhëtimi në Skënderaj. Për fund rrisjellim edhe njëherë dy nga titujt kryesor të këtij edicioni. Kryetari i komunës së Mitrovicës, Agim Batiri, po planifikon që hapjen e urës së Ibrit të bëj përmes një koncerti të ndonjë ylli të famshëm muzikor, por propozimi nuk po i pëlqen homologut të tij Goran Rakiç e as kryeministrit Ramush Haradinaj. Personat maskuar dhe të armatosur kanë tenduar që të grabisin filialin e një banke në terminalin doganor në Merdare, pavarësisht që nuk arritën të marrin asgjë, shqetësuan ata që punonin aty. Kaq kishim përgatitur për të edicion të lajmeve këtu në Klan Kosova, ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Natën e mirë.